Festivali ndërkombëtar i teatrit Universi i Teatrit në Elbasan u mbyll mbrëmjen e së martës nga trupa elbasanase me shfaqjen Shtëpia me Rrota me regji të Eran Sojlit. Shfaqja u prit mjaft mirë nga spektatorët që kishin mbushur sallën e teatrit Skampa. Tragjedia e përshtatur me grimca humori nga Eran Sojli krijoi emocione të forta për pjesëmarrësit, të cilët Eduard Troki të ngjat. Sipas artistes Tinka Kurti, kohët e fundit arti është jashtë vëmendjes së shtetit. Ajo bëri thirrje që teatri i kushtohet rëndësi më e madhe, pasi kultura është trashëgimi kulturore. Unë jam shumë e gëzuar që jam këtu në këtë festival. Unë dua t'i vlerësoj iniciatorët e këtij festivali për këtë kurajo kaq të madhe që patën edhe simit në këtë situata, më thanë të vështira sigurisht, që e krijuan edhe këtë festival. Pam çfaqe shumë të bukura, pak më zemërgjan shteti ndaj nesh. Na i këtyne festivalistave, ati mjeshtrit që na organizon këtë Adonis Filipit, e gjithë personelit tjetër. Pra ne them, lenje artin të ecin, sepse trashëgimia një kombi është vetëm arti. Si pas autore gjizorit të shfaqjes Shtëpia me Rrota, Eran Sojli, festivali ka qenë shumë produktiv, dhe Shtëpia me Rrota në këtë nati ka dhenë shumë emocion. Pëqmëria ishte e paparashikueshme. Unë jam jashtëzakonisht emocionuar, jam një fanatik i festivalit Elbasanit që nuk kam lënë festival pa ndjekur që nga fillimi i tij, edhe përveç këtij festivali që nuk e kam pas oportunitetin për me qenë prezent vazhdimisht. Po e ndjeva dhe mora një kënaqësi jashtëzakonisht madhe që nuk e mora asnjë premierë kësaj shfaqje, asnjë një shfaqje tjetër. Domethënë është sigurisht suksesi i gjithëve aktorëve, grupit. Festivali këtë vit është konceptuar ndryshe nga vitet e kaluara, pasi paneli me trupat profesional u përball me panelin e trupave laborator. Për 6 net me radhë në skenën e teatrit Skampa janë ngjitur 11 trupa vendase dhe të huaja. Ndryshe nga vitet e kaluara, në festival nuk pati ndarje çmimesh.